Veç ngoni bre qysh partia e Ramushit na paskan ofendu edhe ofendu keq, trun shpërlam, ju nuk dini, hajde po votoni veç për neve. Ngoni shka thot kjo kandidatja. Unë veç një lutje e kisha pas kështu për pa lutje. Se krejt kanë ardhë, se edhe me qëllim jem bo me 28 dhjetor zgjedhjet, se kam ardhë mërgata edhe me votu po dihet. Veç një lutje, aman, a na jemi tu jetu këtë farë jete këtu. Dhe me thënë, unë e vuj nëse s'ka rrym, unë e vuj nëse s'ka uj, unë e vuj nëse s'ka vend punës, unë e vuj nëse e bleni. A na nuk jena tu jetu atje. Ama kur keni nevojë ju, se kur për gjyqin e Hagës, Ramushit, fundin për Ramushin, mërgata e ka pas pagu, nuk e di a e din, ka harru nashta. Edhe në Francë për Ramushin mërgata, kur po ju vyna ju mërgata e një të mirë, kur vje puna te vota, jo ju e një trun shpërlam. Ka dale ej, nuk e di unë qysh ja qitni terezien kështu, po nejse.